brenda supervillës ku kryeministri do të pres vitin e ri. Kryeministri britanik Boris Johnson do pres vitin e ri 2020 në një vilë për të cilën paguhet $42,000 në javë, në Karaibe. Johnson dhe dashura e tij Kerry Simmons mbërritën këtë javë në Mostwick, në një ishull privat në arkipelagun e Saint Vincentit dhe Grenadinës, ku sipas një reviste të njohur, çifti ka planifikuar të kaloj pushimet e fund vitit. Çifti po qëndron në një vilë me 6 doma gjumi të stilit maroken në brigjet perëndimore të ishullit. Sipas mediave mësohet se po ndajnë rezidencën me aristokratin britaniko-gjerman Nikolai van Bismarck, një pasardhës si kancelari gjerman Otto dhe partneren e tij modele Katie Moss.